Maturantët filluan me parakalim nga qendra për aftësim profesional Gjon, Nikollë, Kazazi, deri në qendrat e qytetit të përcjellur nga familjarët. Kjo është gjenerata e parë maturantëve qendrës për aftësim profesional. E filluan me muzikën që ata pëlqejnë, duke krijuar atmosferë festive. U shprehen të kënaqur me organizimin e kësaj mbrëmje. Shumë mirë po kalojmë tepër mirë. Është vështirë organizimi, shumë i mirë, gjithashtu është edhe pritja shumë e mirë. Kemi kaluar një 4 vite që i zoti harroi masnjëherë me konsi një familje. U kon shkollë shumë e mirë. Tek drejtori kësaj qendre ndjente një kënaqësi që ka përcjell këtë gjeneratë që ka arritur sukseset e dëshiruara. Ky vit mund ta karakterizoj si vit suksesshëm për shkak se qendra për arsim dhe këshillim profesional Gjon, Nikollë, Kazazi po e përmbyll po e nxjerr, ta quaj ashtu, gjeneratën e parë të maturantëve. Është vazhdimsi e shkollës mesme profesionale Gjon, Nikollë, Kazazi. Jam shumë e kënaqur me suksesin e arritur të nxënësve tonë. Shpresoj që dhe në të ardhmen do të jenë shembull i mirë për gjeneratat e ardhshme që do të vinë në shkollën tonë. Të ftuar ishin edhe një grup i shkollës Klasiko Leko nga Italia, të cilët kanë bashkëpunim me qendrën për aftësim profesional Gjon, Nikollë, Kazazi. Për t'i uruar maturantët erdhi edhe kryetari i komunës, i cili theksoi se ndihet i lumtur që Gjakova ka një rini të suksesshme. Ju jeni perspektiva e Gjakovës. Për mua si kryetar i komunës është knasi kur shef ta nxënca dhe këto nxënce kaq të devotshme, kaq me një kulturë të lartë dhe sot i gëzohemi së bashku mbrëmjes së maturës. Prandaj ndërsa për arkëtimin e tyre u kujdes këngëtarja e njohur Dona Malloshi, e cila tha se ndjen shumë e lumtur kur performon në Gjakovë. Me të vërtetë më kanë munguar mbrëmjet këtu në Gjakovë. Nuk e di pse nuk po marrin iniciativë dhe më organizu më shpesh këtu mbrëmje, po na mungojnë. Po kaloj jashtëzakonisht mirë. Mbrëmja vazhdoi me muzikë të zgjedhur dhe me argëtim deri vonë, duke vallëzuar të gjithë së bashku nxënës e profesor.